Mitrovica, Mitrovica. Televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Të nderuar shikues, mirë mbrëma, ju përshëndesim nga studio e televizionit të Kosovës, nga materiali i përgatitur për këtë edicion lajmesh veçojmë. Në Likoshan, manifestim për kujtimor në dyvjetorin e masakrës së forcave serbe mbi popullatën civile. Fillojmë tani më gjerësisht, sot në Likoshan të Drenicës u përkujtua beteja e parë armatosur kundër forcave serbe, me çrast pa të rënë 24 dëshmor. U vun kurora lulesh në Vareza, ndërkaq në Drenas u mbajt akademi për kujtimore. Kemi shënimin e gazetarit ton. Populli i Drenicës dhe i mbar Kosovës sot me respekt nderoi 24 dëshmorët e lirisë së betejës së Likoshan-Qirezit. E njohur si krizma dhe kundërvënja par frontale armikut tek vendi i quajtur Gjestlisat e Likoshanit, tash e dy vjet më parë, po atë ditë përfunduan iluzionet se me Serbin mund të vendoset fati ynë në mënyrë paqësore. Duke u nisëm të parimi, se ku të dëgjohet krizma e armës, aty të vrapojnë të gjithë pjesëtarë të ushtrisë zyrtare të Kosovës, në këtë drejtim nisën luftëtarët e lirisë, nga Prekazi, Lausha, Aqareva e Vajniku. Jenë edhe vetë komandanti legendar Adem Jashari me bashkë luftëtarët, Recep Selimin, Abedin Rejën, Suleman Selimin, Fadil Kodrën, Hamz Jasharin, Ilas Kodrën, Nuradin Lushtakun e tjerë. Populli këti regioni jenë respekt të tëllë ndaj viktimat të terrorit sërbë dhe shprej admirim të tëllë si kurtare tyre që ranë në fushë në dorë. Zdojnë respekt sepse deri në atë momentin e funit nuk deshën t'ja këtë në shpinin armikur. Duke marrë fjallën në emër të shtabit të zonës së parë mbrojtje të Drenicës, Riza Kraljani në mes tjera shta. Në Likoshan, Prekaz, Laush, Rezal, Aqarev, Qiresin e vendet të tjera, Sërbis, Gjilla Grushti i parë dhe i fundit. Kësaj mase, disa mishë njerëzish ju drejtua dhe e prori shtabit të përgjithshëm të TMK-së së Kosovës, Sadik Halitjaha, i cili në mes tjera zhvurin e pa kontributin e madh që dha Drenica në luftën shërimtare të UÇK-së me në krye komandantin legendar Adem Jashari. Ishte me interes të veçanërisht fjala pjesëmarrësit të gjallë të betejës së Likoshanit Isa Beqirit dhe përshëndetja e mashkullit e vetëm të mbetur gjallë të familjes Ahmeti, Xhevdet Ahmetit. Në vazhdim të manifestimit, mbi varret e dëshmorëve u vun kurora të shumta lulesh. Aty takuam edhe pjesëtarët e familjes së Idiaj, të cilët humbën 4 djemt, dy prej të cilëve bineq. Na dhe i vini kemi humbë 4 djemt ato. Po falenderoj këtë po, që kom një shumëtorë, më kanë orë, tash 2 vjetëm, më kanë orë tash më të tash 2 vjetë ure si erë, duhet të nërej ure si bodë, kur të shetë tonë, s'kur më kondë dhe djemë të mi gjodën prakë në tonë. Dhe lunë. Edhe kom në cinë rumë, Rote kriti vlazdofit, kom qënë një poton pas, po edhe kom qëtë. Nësë qëtë i kom në posë në mi që kriti bëgjës. Po, unë edhe në lindjës e komune i të në përpinturë e kom pas e kajnë dullet e pare këtë lindjës. Kjo është tje e thonë të vëgjim një poklë, kjo është mosë dhërë të besë një tonë. Se për ndryshë liftove, siftove, të të përshkate. Kërësha zë të gjenë gjysa në zion. Në Akademinë Solemne që ju kushtua betejës së Likoshan-Qirezit, kryetari i Këshillit Komunal të Drenasit, Izet Ibrahimi, tha se 28 shkurti vitit 1998 do të mbetet për ne ngjarja që shënon hyrjen në betejat më të përgjakshme për shtirin. Kjo krismë që ishte krismë kushtrimi, të cilën serbët tentuan ta bëjnë të shorët, duke masakruar ata që përveç etjes për liri nuk mbanë në faj tjetër, thirri, mobilizoj dhe ngriti shtikamet më të qëndrushme të këngullësis për të shliruar. Ndërkaq, Sadik Halitjaha në këtë akademi nënvizoj. Në një luft frontale si që ishin në Qerez, e këtu në Likoshan, si që thuhet të lufta e gjasht lisave, ka një dalim të madhë. Unë kisha me thonë se këto nuk ishin vetëm pushk, po ishin një topi fuqishëm që goditi Serbin mu në zemër. Pjesëmarrësit e këtij manifestimi i përshëndetja dhe sekretari i PPDK-s Jakup Krasniqi. Akademia u mbyll me një program kulturartues që ju kushtua dëshmorëve dhe luftëtarëve të UÇK-s. Mission der serbischen Polizei gegen mutmaßliche albanische Separatisten im Kosovo. 24 von ihnen liegen hier begraben. Die Männer von Qirez auf dem Weg zu ihren Gräbern. Es gelte den Märtyrern die letzte Ehre zu erweisen, sagen sie. Die Toten erscheinen als ein Grund mehr, um für die Unabhängigkeit des Kosovo zu kämpfen.
Die Stimmung ist explosiv, das Zusammenleben von Serben und Albanern erscheint vielen ausgeschlossen. Die Feindschaft zwischen beiden Völkern ist Jahrhunderte alt. Verschiedene Sprachen und unterschiedliche Religionen lassen die Gräben unüberwindlich erscheinen. Die meisten Albaner sind Moslems, die Serben dagegen christlich-orthodox.